și a anăsmunțot nga Ciao Berto, Franke, Eurolab, Ui Alkaline. Të këpët që sjeni t'ju thonë që ona veç makarona, veç makarona vëgat unë. Sot kemi një drekë të gjelbërt. O, zëtë shikus, inhalim. Do t'mja qit në ikon këtë në recetave t'mi, a? O, kush gatun sot për ty? O, falendim! Të tha, dashuroj spinaqin, makaronat, erdhe me këtë ide. Edhe unë e diri nga gjysë mas po foli. Prandaj mos më lini vetë, folni qka ju bje në men, mund të flasim për qka do, vetëm për atë jo, a i është tem që ende dhe, mos më lini vetë. Me emocionove, mundu se mjeton mami që 17 vjetë, ti ke fat që i ke gjallë. Edhe jam ma e lumtura në botë që ato që kanë dash njëtë me ba krenari kanë ba. Mirëmëngjesi për krejt juve shikues, ka do që pra ndesh në këto momente. Kosovë e diasporë, mirëmëngjesi për ty që sa po jetë zgju. Mirë se po takohemi së bashku edhe sot me plot 60 minuta. Shpërthim energji pozitive. Ja, duke filluar nga këto bukurosha që vetëm Flown Flower Shop ditë të na jep shumë gjyra të këshia e anës. Kreti që dëshironi ta gëzoni dikë me ndonjë buqet të luleve, ja pra këto petale kanë qelë, s'pas na po kur petale ka që të hapura, shfrytëzojeni kodin 10% nga shia e anës dhe do të merrni ulje prej 10%-ve. Por recetën nuk po e zbuloj, po e uli pak temperaturën të, ja. Me epizodën e sotshëm, po e mbyllim ciklin e 5 javëve, 5 të djela të muajit prill. Super muaj, ja? Kam pas ditë lindje në unë, kam pas ditë lindje në shia, dhe krejt ju që keni festuar ditë lindje në muajin prill, urime nga ekipa e shije së anës. Nga jove ashme futemi në muajin maj, kemi 4 të djela në maj dhe kemi 5 të djela të qershorit, e barabart me 9 javë, dhe më thona ngelin shikues edhe 9 epizode dhe mandeju për shëndesit dhe t'ikim në bregdet. Ciao Berto dhe Franke, falimderi Ciao Berto që jemi shje në anës plët e 2 vite duke ju dhuru shikuzve veç Laramani
të kuzhinave, të ngjyrave, me geta, po se po më duket sa çdo epizod që po e xhirojmë, ka një kaoq për na shitet edhe ka një ge shikues. Eurolab International, faleminderit Eurolab që je edhe një epizod në shijen e anës. Eurolabi me shumë produkte cilësore italiane në vend, kemi illi kafen dhe po e zbuloj recetën, pra sepse kemi super produktin nga Eurolab. Dhe qeko. Sot pra, për tëftuarën time, do të gatuaj një super pijat të shpejt, të shëndechme, të gjelbërt. Do të përdorim lojnë e makaronave penne. Pra, me penne që do t'i zim këto momente, do të kryojmë një pijat shumë të thjesht duke përdorur hudrën, baby spinach, parmezanin dhe produktin tjetër. Icon nga Cosmonte Food Zotti. Por, kush na i ka kërku këto makarona? Se definitivisht kryte këpot që si jeni t'ju thonë që ona, veç makarona vë gatun. Interesant, jemi bo ma dashamirë se italianta tepër i dashurojnë pastat. Dhe e pyeta tëftuarën, qa ki dëshirë makarona, tha vëlla. Ta shumë tranut me këtë makarona, se më përqetësot mu dëshira. Eftuara që ne i ka kërkuar pastat, drekën italiane, është endëruara artiste Miranda Hashani. Deri më tani, me Miranda Hashani nuk kam realizuar do një intervist të gjatë, rëfim jetë, më tepër për të na zbulu nga vetvetja, një zë i bukur i këngës së lehtë e popullore. Mezis po pres që ajo t'na vide këshia anës dhe t'na i kënaqë veshët, sepse pa tjetër që edhe do t'na këndoj, ja? Nga mosha 5 vjeqare, këndon, ha? U zbulua talenti saj nga familjarët. Këngën e partë t'a inqizonte nëse nuk gaboj në moshën 10 vjeqare, apo ka marrë pjesë në festival që mos t'gaboj unë, do t'na zbuloj vetë ajo, do t'na e bdëtoje, du me falenderu Under Atelier Hair, thash drenit sot i du flëkt qiri, se moti si kemi drejtu, dhe falenderi qëndresës që për këtë fenirim natural, dhe Mirjeta Zeka për këtë grim shumë të lezatshëm për sot. Dhe pa humbur ko, unë them që ta marim fërterën, ta marim hudrën spinaqin, dhe të fillojmë ta bëjmë spinaqin në formë super të lëngshme, o zot, do t'ju pëlqej shumë kjo recet, një merë ko, hiq ma shumë e hiq ma pak se 5 minuta. Shikohet sa në shumë momenti për super drekën tonë që na merë kohë hiq ma shumë e hiq ma pak se 5 minuta. Këtë kemi dëshirë që në këto ditë të ngarkuara, të gatuajmë sa më shpejt për mbi gjitha edhe shishëm edhe shëndetshëm. Sot kemi një drekë të gjelbërt, ku kryesorën e kemi makaronat, pra drekë italiane, makaronat penne, lojnë e makaronave penne do t'i gatuajmë sot me 100 gram baby spinach që kemi këtu, kemi Icon, një prej, po të pa tjetër që produkteve kyqe në këtë recet, Icon më të mirë nga Cosmonte Foods, cotin pra, kur futem në market, s'ka të sot, shkoj market tjetër. Është i pazavendësueshëm. Kemi djath parmezan, kemi 4 thel pudër dhe kemi gjalp. Dhe pa humbur ko, fërterja na është nxeh, po shkoj po e marr vajin e ullirit. Kemi vendos pra vajin, tani do të marrim vetëm pak gjalp, për shije. Ja, pra edhe gjalpa na u shkri dhe me njerë ta vendosim baby spinach. Ja, nuk keni nevoj që t'i prejni, këto janë vetë të vogla. Dhe në fërtire t'kurën, pra zhduken 100 gram. Ta vendosim edhe hudrën, ja.
Ja, pra, po shihet si na është mbledh spinaqi, thashë që kjo të kurret, ja. Tani, këtu do të vendosim pak kryp. Pra e vendosim edhe krypën e piperin e zi, dhe është koha për ajkën më të mirë, pra e kemi shmandin nga qësot, do të vendosim të tërën, ja kështu. Tani në fërtere, ta marim ha, nga rrushdhe. Ja, pra, do të marim pak nga uji makaronave, ku brumi ka ndimu që edhe uji të trashe, ta vendosim pak ja këtu. Mhm. Dhe ta përzije mirë e mirë, por krejt në fund, djathi ma i mirë botë, djathi parmezan. O zotë që ku e sfar arome po vjen nga spinaqi, ja. Kemi fituar pra një mas super kremoze, ja. Sepse edhe djati ka ndimu, edhe ajka, edhe uji i makaronave, edhe spinaqi. Për 6-7 minuta do t'a lëm që t'a merë një val kjo salt. Dhe pastaj makaronat do t'i zhysim dhe do të knaqemi duke i shiju këto. Pas një drek pranverore vetëm 5 minuta. O, zotë shikus, inhalim. Do të mja qitë në ikon këtyre recetave të mija, se se cilja ma e shishme se tjetra. Hajde kamera ofër, ta shohim ajkën që na u ka boa. Ajkër e kemi gati, momenti që t'i zhysim penet në këtë super salc kremoze, ja. Ja, pra, edhe dreka jonë është super gati, është momenti që t'i marim pjatat dhe me njëherë të fillojmë që ato t'i servojmë. Ja. Zia. Ma erë Miranda. Po shkojmë shpejt e shpejt, po e hapim derën e pastaj i servojmë bashkë me ato. Mësa uli pak temperaturën, mos ndroni kanalin. Një mëngjesi një që, unë ko marrë sot shumë e undë. Ana shpresoj ka pregatit një shkatë mirë për më sot. O sa e bukur dashuria jon, me lule plot me ngjyra që qelin në maj. Jemi në prill, po maj vjen. Hajde mu. Më një karal rrima Mirandës. Ta-ta! A, ta zemrë. Mirë se na erdhe. Mirë si u qita. O, sa bukur, po dukesh. Si të një sërë. A, po shkojmë? Sa po na prek? Oh, qëfar arome. Makarona me spinaq, preferuarat e mija. Një kom thonë anës, për mu e mish asë njerë, vetëm pasta me perime, për ndryshe
Ana të lumë shi duart. Të boftë mirë, sa qëra përna shojë shikuse, të dhe në ona, vesh makarona, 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 po gatëm, po mund pëlqenë, edhe ju. Edhe mund pëlqenë shumë. Atë kom pyqë, apo të me gatu? Unë e gjdo dit i kisha ngër makarona, vesh sosat i kisha ndru. Vesh sosat i kisha ndru? Vesh sosat i kisha ndru. Ja. Pasta ti kom matë preferume. Ti kom bo super kremuza. Eshe? A me ti servu? Po normal. A me normal, ja? Hajde. Stërpikat, përvdovë. Jo, hiq. Ha? Hiq. A di në qysh? A ti servaj për qepe? Te me nësha kime knu. Se shikus jenë qumë për ty. Me menzis për të presen me ta dhe gjus të zëtë bukur. Me ta shtë të ndimoj, mi se e lotë. O, ti ndimoj, bol të shpia gatu ndë, kokush gatu sot për ty. O, falemdi. Mirë se na ullësh. Falemderit shumë. Makaronat, po shiena, i kemi super, super, super kremuze. Dhe është momenti, përveç që mbrenda, pra të kësolca, kemi parmezan, për sëri, pak parmezan nga sipër, dhe pjatë është gati. Shikues, 1-2-3, 1-2-3, se na uftofën, o zot, mezi s'po presë që të hamë. Sa je undë? A, pishe që s'po flasë. Oke, okay, nisja. I unë t'i s'fletë. Nisja, nisja, provoj. Jo, bashkë jam nisja. Bashkë, nisja, nisja. O, sa e mirë, o zot, sa e mirë. E, deri stash është duru nuk i ka prek asë një makaron. Si ka prek. Ja një super salve, ti e si lule dhe këto me lule nga Coin Casa, a, i gjeni në... Me lullet bukra, dua me punue. Një kangë shumë e bukur është me lullet. Po, zarë, po ti e si lullet, moj. O, falemdit. Si ti? O, ta, moj, a ke jena lullet. Krejt femrat jenë lullet. Krejt femrat jenë lullet dhe i përshëndesim krejt femrat që përna shumë këtë momente. Ja, ku e ke kamerën, qka po i thu femrave që zgju prej gjumit, me të po aty unë, po që më përmarujen. Qoni me energji pozitive, se jeta është shumë e bukur. Jeta është shumë e bukur. A ke pi ndonjëherë ujë alkaline? Po, kam. Uji më i mirë vendor me pehane, jo pse shkrum, po për ne më ke pi, domethënë. Bile sunë kam menduar që nuk është vendor. Një kohë. Si e vet mia. Vërtet? Po kam menduar edhe on, kam menduar edhe plot, beso. Tash, sepse ka një parasitje më internacionale. Po, edhe. Zduket çiptare. Dizajni i shishës. Dizajni i shishës e vërtet. Se unë kam kështu profesion designing grafik, kështu që po kena me fol shumë sot ma. E tash mendoj se mundemi me anis me hangër të bëftë mira, ja. Faleminderit. Edhe gota ti kum përshtat me veçën tënde. Ska me ujë. Ska. Shikues, është momenti o zot. Hajde ne sa të lutëm. Inshallah, ja kemi qollu. Hajde. Hajde. Së fa dashura i spinaqin, makaronat, erdhe me këtë ide. Wow, s'po t'ja po hap pita makaron. S'po ma bën qefin. Jo s'po t'ja bën qefin. Përne me. Unë gjithë i lavë drejgatimet e mija, e sot s'po foli, shikus, veç po ha. E unë me drejt nga gjysë ma s'po foli. A, ne. Shikues, no comment. Ama edhe unë e vinë në emisionet e mija unë, që ty që t'kom thonë hajde unë, edhe unë e vinë unë qështë. Po shkrijen në gojë, shikus, s'keni me e hek nga menyja. Jo pëse kom gatuhone, po për një me,
e kom gatu one, doni me gatu edhe ju sot. Të lumë shumë. E të shëndetshme. Aja kom qëllu, a po? Shumë ja ke qëllu. Po, shumë mos ma bësifin. Po, për zotin. Unë shumë i kom qep ushimet ma të leta, nuk i kom qep ushimet të anda. Shumë e letë, shumë pranverore. Wow. Kurse kom pregatit, është tjera akon? Shë sa mi që të dhash ideone. Po, tha i du makaronat, i du tha spinacin, dhe u bo receta. Se du ishe mish me në bati. Kënjë me të bukë do. Të bëftë të mira. Sa e kuzhinjere e mirë? Ata që kanë angër, të unë thonë që pregatit i mirë. Qa pregatit mas mire, që ata që kanë hangër të te edhe kur dojnë marë prapë, fejnë të lutëna, na e gatuaj. Gjdo gjatë që rallë ndodhë, dishka mas me më banë mirë. Mas shumë të që ta lypin qoftë të fmit, bashorti, apo ata që të të lutëm këtë specialitet, Miranda, ajo, Hashani e Çanë. Për shembul, mentori është për ushimet tona tradicionale. Fmit janë mas shumë si fmit që... Zgjedhin. Për shembull, doni djali i madh, ma shumë i don ato vinë shnicë, dhe u thojnë në gjemani, shnicë la vjenizë. Vjenizë, po, me thërmija buke, e va. Po, ashtu. Edhe na e dojnë ato shumë. Me patate, e ka qëtë. Ty makarona. Apo ndryshe, po, burgera këshu gjana kanë qef fmicë, pastat i kanë qef. Po. A kemi au gatu që t'pjatë? Po qësh jo. Pa e rrugur. Vetëm i voglis nuk kërë është këshu spanaci me komplet, do me thanë, nuk e ka që. A jo ani bluja ati. Duhet të mija coptu pak, ma shumë. Shikues i ku pjata. Por, ne kemi me fol Miranda shumë dhe të lë në qëtësi që të hasha. Por, ty hangër e ty knuna, dojna. Ha, bëfë minë, ha, së ta lash. Haja, haja. Nësë ka lidhje. Haja, haja, ka lidhje, që do më pekry pjatën. Ta manë hante, do më pekry pjatën. Që kësë, wow, qa e mirë. Ta lumë shinduat. Kamera nga afëllet ta shojnë shikue se iku kjo pjatë këtu, ja. Shikue si ja pra e lava pjatën. Për ndryshë, Ana, unë e haj shumë nga dale. Nuk haj shpejt. Qërështë të qështë është Miranda, që ku shumë e qëtë, shumë harmonike, pozitive. Qërështë të dhe hanë ka dolli kjo. Onë do të letë ty në qëtësi që të hash, për mes asaj kamere që po lëviz, për gjithë shikuesi që po në shohin, a me meritojnë të hargjojnë pare me e gatu këtë pjatë, me fjallë të tuja, do të shkoj me reklama, dhe para se me shku me reklama, një këngë. Në të përcjell marketingu shikus me cilë ndrushkën këtë zgjade pozitive. Po fillimisht, aja vend të gatuajnë këtë pjatë, apo jo? Po si nuk ja vlin, e para që është shumë e shëndetshme, edhe pse është pasë, do në fanë, s'ka lidhje, se dikush të një brumë, na jo kështu ashtu, ja. Ja. Kjo është shumë e letë, po e letë dhe më pregadit, shumë e mirë. Ja preferoj krejtve. O, të bëftë mira, sa mira, në knaqë. Hajt, ashtë ty hongër e ty knu, cila kongë, si në shpe. Hajde, kalle. Masi, jemi me një ambjellë si në ndër, kështu? E kom një kongë timen. A të ndër do të doja, që të ishte shumë e gjatë, le të ishte ndër dhe jeta, vetëm ty të të kisha pranë. Lipe marketing. Marketing.
Au, moja Ana, sa nuse e mirë do të bëhesh, mo. O, krejt kom i trosh, ose dina ta. Të bëf të mirë. Faleminderit. Qeve një sheqer. Faleminderit. Qeve luga. Latë makjato si në Itali, sepse kafën e kemi nga Italia, veç e ka bo nite. Se këtu kafët si bëjone, po i bën kameramani nite, që e falenderoj shumë. Faleminderit, edhe unë e po të falenderojmë. Këta dy më ndimojnë shumë me punët e shpis dhe këshia e honës. E pa, shumë vërtetova. Se këtu kemi shumë punë shpia, e ke po, po, e po. Edhe unë e dishta me vendimu, po këta nuk më lanë. Ja, së në s'klash. Ja, unë e thasht t'i bëllë shpiton e bëm punë. Na bëf mirë kafja. Falem dirë. Unë me një sheqer. Te s'po di a i që dy a një? Unë e iq nuk iq e së sheqer. Heqa? Ani përzijesh shkumë më pak. Po, ajde, po e përzijesh shkumë. Ajde. Na bëf të mirë. Ma ka pësu dëshirën sot Miranda, shi dhe njëj, daj pas kemi latte macchiato. Shumë e mirë. A po pëlqen? Po shumë. Të bëftë e mirë. Faleminderit. Edhe kafën e pishun nga dalë. A po? Edhe me angër nga dalë, që është thash ma herë. Se thash, këtu jena si në shpe. Edhe kom qef pastër, edhe për si të shikuzve, jem shumë detajiste për ndryshët e papën për shikë. Për e vrejta, krejt e vrejta, krejt e vrejta. Gliarua me thonë shikuzve sot që edhe unazën e kom përshtat me spinacin, po harova, gjelëvër, gjelëvër. Edhe një herë, falimderit nga Loçka e shpirtit zamrës. Si ti që ke shumë himne e hite, kjo është një thënje e imja, që u a them tëftuarve, sepse se cilit që i bëj ftesën të këshia anës, janë njerës që unë i vlerësoj shumë. Mbi gjitha dhe publiko, ne jemi rritë me këngë të tuja, ne kemë mungu shumë. Faleminderit shumë. Edhe për mu është një emocion dhe një plus tjetër në sirtarin tim që të kemë një intervist me ty bashkë, Miranda Hashani. Faleminderit shumë, Ana, që jam pjesë e emisionit tënë. Shumë të shikum edhe shumë dashur për krejtë, sidomos për nonat që janë në shpi, sidomos të djelave, sepse të djelen krejt janë që thojnë rreth sofrës, edhe krejt presin, që ka me gatu nana, sidomos për ato nanat që punojnë. E vërtet. Edhe të djelave janë në shpi, bile një shoqe imi a thot të djelen bahen enët, deri të komshit më mërin. Qatë shumë që pregatitin, se ndërsa që gjatë javës ato gratë që punojnë nuk kanë kohë shumë mi kushtu familjes në kuzhinë, sepse kanë edhe shumë pun tjera, kështu që të djelen me andje të shikojnë. Në zithë presin me të pa, që ka kime gatu? Oh, të hozë. Edhe kone kemi safir. Edhe po mirë shumë mirë që këtë javë jam unë. Eshtë, eshtë parë musafiri kemi sot shikus. Shumë shikus për në shojnë në këto momente, si do mos diaspora. Diaspora jënë shumë me shienë anë, se më shkrujnë shumë. Edhe ata janë zgju sot prej gjumet, apo stafat jo për mu, se mu më kanë. Janë zgju për ty, se ju kemë ngu në ekran. Ke pas intervista, kom po, po si intervista të këshia anës pa modesti, kesh ndryshe. Po t'alo ty, populore apo të letë, kamera atje edhe këte, ku t'ki qëfti, për ata që janë zgju për ty, për ata që s'kam flejt mirë, për ata që janë të mërziton, s'kam pas joft mirë, dhe në këto minuta ti do t'i disponash. Meri kanë këtë vjetër. Kanë këtë vjetër. O me sabah, o bre shpirëto, ka me dalë në pazar. Oh, për me ble, o bre shpirëto, shami për o beqar. Gatë kikje. Faleminderit. Për ndryshë shikues, më ka thonë, Miranda që po gatuhet një super këngë, një super balladë. Po, e kompozuar për e rëpar. Do me thasë se në ki emra për vete ka kompozu dhe njerë i unë i thashë mirë dhe diri, kur do të ma bëjshë edhe mu një këngë. Mi atë bëne për vete edhe më ka surprizu shumë me një këngë shumë të mirë, balladë, cilën po e orkestrojmë studion në Florin Bashnjakut. Okej. Ne ke për përshëndese. E përshëndese dhe falemderoj shumë për këtë balat që... A ta them titullin se e kemi... Aj, thuja, që ki qep me na knuk në e? Darje trisht, jo me knu nuk e këndoj. Darje trisht, ma mirë mos e këna se kuku, ja, në mbushën sytë me lëtë. Kanë ardhë shumë, e kur delë kënga?
po... Majtë që shumë? Nuk varet prej neve. Varet prej neve, po se kemi edhe klip, pa tjetër se kemi edhe klip. Për ndryshe arrua me të komplimentu që po shkëlqen. Falemtirit, Majana, po kush nuk shkëlqen mëjtë ti? Ai si njëri këtu i jep një shkëlqesi ashtu. Se di po, çfarë po të ka hije kjo e kaltër ta? Çfarë i kjoar me energji pozitive sot? Një çështë e kaltër se do të shë marr sysh. Mirë ki ti afesh, po jo të shi anës nuk kam sysh. Unë po duam të respektoj publikun. Pasi as të ka vonë gjithmonë ish i pshehit ti po. Po duam të respektoj publikun sepse ata janë aty. Ta kishin. E kishën lexuar. Shiqë se ke di. Kështu që po shkojmë më një herë me publikun. Ku je hu bre, matis të kemi pa. Ku je hu, moj Mirand? Po si jam hu, moj. Alla je hu, për deri so ka shkru jo, që shtu? Jo, unë e them, jemi ba katë shumë. Mm-hmm. Katë shumë jemi ba që mas, po muj njerëzit me na për cjeva, po kuptën se. Okay. Jemi ba shumë këngëtar. Bile unë nga njerë, po thëmë, jemi ba ma shumë këngëtar se ushtar. Okej, okay, ama një Mirand e ka është i kësaria? Pa diskutim, po edhe kjo që jetoj jashtu ne, po edhe kur kom qenë këtu, ne nuk kom qenë shumë e shpesh në për media. A tash po? Po jo, unë mendoj mos bojem e tepërt. Edhe në kom qenë shumë. Mos bojem e tepërt e. Më posh. Se ti je e vetëmja grua që je shumë e bukur, por edhe e lezeqme. Faleminderit shumë. Tash mentori bashkë të zelizat. Jo, e vetëmja ka plot të bukur. A, ka. Ka. E vërtet. Me kënd ka marrë mali me najt? Në këndëm ka marrë mali? Hajde! Po, për kënd më marrë mali me najt, une e thrasë dhe dalë e ri, ose shkoj e ri. Për dikon që se ke pa moti? Për dikon që se kam pa moti? Po tash dhe virtualisht po shifemi kështu që s'po na merë shumë mali. Ama, dryshe shkore për qafon. Në shta motrën ti me të utën që kom në Amerikë. U lartë, që sa se ke pa motrën? Prej verës. Okay. Dhe verës, do shta edhe mikën tim e Emina Asimin, pashtu që është në Amerikë këndëtare. Qka po i thu të dyave për mes taj kamere? Që i dua shumë, që i dua fort. A e kanë lonë vetë, kur ju thëj ke shokve, mos më lini vetë se dua me uqmen? Prandaj mos më lini vetë. Ato me pyti Ilir Beranin, ma mirë, sa e ka bëdhe tekstin, shu që... E këndojmë, e unë e thëmë, kjo është himni i Miranda Hashanit. Ti ke këngë në sirtarin tënë, por mos më lini vetë, unë me ndojë që... E dojnë pa fundësish njerëzit. Hajde e rënqethna, të në rënqethna është Miranda Hashanit shikues. Prandaj mos më lini vetë, folni qka ju bje në mend, mund të flasim për qka do, vetëm për atë jo, a i është tim që ende dhe, mos më lini vetë, folni qka ju bje në mend, nëse për të bisedoj, mos më lini të vazhdoj, se mund dhe me uqmen. Si ndjesh kërë këndon të këngë? Jo vetëm këtë këngë, çdo këngë që e kënoj është nga një copë e imja, kështu që dhe çdo këngë ndihem mirë. A pajtohesh që këto e ke ma shumë se ato tjera? Po a i din qysh, tash ma herët që çdo këngë është një copë e imja, po kjo me që i ka bo masën për vete kjo këngë, normal që ta e për një ndjen tjetër, se kur i sheti që një salë e këndonë bashkë me ty, është ndjenë shumë e mirë. A ta lypin ndasë, ma më interesan. Po, që si jo? E lypin ndasë, ma. Pa, më varësishë që nuk është shumë e lumë tërë si kongë. Po. E lypin. Sidomos në fundë. Sidomos në fundë. Kur mbesin këshu pak ma njerës të shpise. Qashtë. Se misafir shkojnë edhe mas ne i kanë dëshira. A ma mirë këtu, a atje. Sa vite të bëmë që ti e ndërmjet Gjermanisë dhe Zvicrës, ku je bash? Po, në Kufi jemi. Kufi. Afër Zvicrës, është një qytet që lidhet faktikisht me Zvicër, Lora. Okej, okay. Ma mirë këtu, a atje? Po, unë gjysëm jetoj atë tjetë gjysëm këtu, kështu që këtu e gjej dashurin mes njerëzve dhe këtu e kam punë normal, po atje e gjej qëtësin time. Ah, e bukur kjo. Edhe kam kohë mu përkushtu për familjen, për fëmijët.
Tek qetësia jote, qëfar këng i këndon vetë vetës? A i këndon vetë vetës kërri e vetë në shpinë qetësi? Në, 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 ti bon a i pun shpia ti vetë? Vetëm kërë më ka plëm mërzia. Mërzia? Për ndyshe nuk rralë këndoj në shpion. Cila është ajo këngë kërë të ka plëm mërzia? Po doj me ditë. Zakonisht janë këngë të vjetra të Shqipërisë mesme, se di pse. Si për shembull, se shoqënia, o helale se shoqë. U emocionove? Si u emocionove? Me emocionojnë shumë këtë kanë. Ose, e ku t'ka la la, o mi qo mile. E kështu mërë. Wow, faleminderit për emocionin, e ndjeva dhe one, si të mos edhe ata që jenë pyjome që ta. Shumë dashuri për Mirandën. Faleminderit shumë. Qka të mungon? Ua, këtej të gjithë dhe dashuri, dashuri. E vërtet, qka të mungon në jetë? Asë gjë nuk mungon. Po, zemë, të sa mira. Aja që më ka mungu e kam, të gjitha tjera ti kam, vetëm shëndetin të kemi. Bravo, cilin djali dërë më shumë? Kjo ke pytja jemi, se ka shumë asë kështë, pe lidhë jo në kështu. Të ditë i du shumë. Të ditë? Po. Cilin pak ka shumë? Nuk, jasë, së mu i me lida. Së më në shumë? Po, jo. Ok. Jema e mira edhe pik. O, falem dirit. Pik e ka shumë, e ka vullos, dhe të jema e mira. Asa ne, asë këne, jema e mira. Falem dirit, falem dirit. Përfundua me pytjet. Këto ishin pytjet e publikut, por kemi ende pytje. Thet që po vjen balada. Përveç baladës, do të kemi pasat në një ritmike, vera është e gjallë me shumë gjyra, po, me temperaturat të larta. Po, vjen një ritmike dhe pastaj vjen një duet. Hajde për hajrë. Dueti me? Së tregoj. Marketing, shikus. Së tregoj, së në optove dhe kofja. Ue, duet, po më pëlqen. Mashkull, femër? Mashkull? Mm-hmm. E mas një vjeni trio. Shumë interesant. Hajde për hajrë. E ata të kohit jënë? Nga i kevi? Trio vjen, veçon jam e Macedonis. Pa. Do t'jemi tri kangash për tre motra. Unë jam e Shkupit. Ajo është të Tobës? E Kosovës, jo e Kosovës, Kosovës. Edhe Shqipëris. Aha. Edhe konga është nejmi tre motra. Nejmi tre motra, hajde ti, e okej, okay. Kush është e Kosovës, kush është në Shqipëris? Kush është? A vinë këto krejt 2024 tonë? Të shta në fund. Do shta. Dhjim, ose fillimi 2025-tës. Kompon Instagram që i aktive edhe në mbrëmje në për lokale, kurinia, knaqen, duke të dëgju. Po. Sa i pëlqen këto mbrëmje? Si dhe ndryshimi i saj me ato të dasmës? Hajde ash, një përshkruj. Dasmë është diçka tjetër. Hajde, na përshkruj pra. Dasmën dhe na përshkruaj këto mbrëmjet me rinin. Këto mbrëmjet me rinin i dua shumë, sepse na ato mbrëmje i këndoj këngët e mia dhe këngët e vjetra. Edhe rinia i këndon, edhe timen, edhe këngët e vjetra. Edhe më vjen shumë mirë që tradita vazhdon, e kupta? Qysh e gjenë në Kosovë, Shqipëri edhe në Macedoninë për këto mbrëmjet, nuk e gjenë në diaspor, kjo më dhemë shumë. Sepse atje nuk i din shumicën e këngëve, së në mësë vjetrat. Okay. Ajo është ndërshta që nuk e kanë pas mundësin me i ndëgju, ma shpëtash, s'po flasë për krejt, po një pjesë e madhe. Ashtë da. Edhe, unë mendoj që duhet mu ba diçka ma tepër, ose prej këtu me shku koncerte, ose ansamblet, sidomos këto që kemi shtetërore, me koncerte që ajo rini atje, me i kap këto këngët e vjetra, me i kap traditën to. E tash. Se vetëm këto rrymat e reja të shi i kanë marrë edhe rininë, sidomos diasporës, pak për para. Qashtë.
Se tash edhe po të dëgjoj, po edhe më mendoj çka më të pyetash, a dhe? Unë që shtoj jam multitasking këtu në Amerikan. Është shumë sa, po na shojnë shikuesit ka shumë çifte që si vjet kanë vendosur me u kurorizuar. Okej. Edhe po ja u kemi dhënë ide, u që Miranda Hashani me tim dasëm. Po ai është trajt ka zonë. Jo, jo. Ajo? Jemi normal. Jemi normal. Jemi mbi tok. Po si jeni çmend me çmimin, që po çmendën do. Jo, jo, sa gjys banese pikë kanë çmimin. Po, un ka 6 vite që në përdasma jam bashkë me me Kimra. Edhe vjen shumë mirë që në atë ditë të rëndësishme për ata të zgjedhin njerëzit ose çifti të zgjedh ty për me bashkë me ty me bakujtimin më të mirë në jetën e vet. Sandra. Kjo është një knasi shumë e madhe dhe një herit edhe është një farë obligimi që t'ua bësh sa më të mirë atë ditë. E vërtetë. Sepse ata tani jetën do ta kenë para vetes. Çfarë të kujtem, më ka ra me dëgju Neke në dasma, është fantastik. E mezis po pras me dëgju edhe ty si ditë, nështë ta qëllojnë anaj dasëm të përbashkë këtë si vetë, edhe pse mu sëshim ty po të martojmë, po të martojmë ty moja anaj dhe ma. Po dhe mire kiti, anaj dhe po hala edhe pak. Edhe pak. Edhe pak, edhe pak, edhe pak. Mos haro me naftua. Ja, as u zë. Shia ke, ala. Po diçka kam të tonë. Okej, okay. Kemi dhurat prej qao Bertus për ty. 25% nga Franke, teknika më e mirë. Dhe 20% nga qao Berto, në nuk po di që atë ka pëlqy se ma herët shikus e pash Miranda na, duke u rëtullu në qao Berto, duke shiqu. Falemdirit shumë, qao Berto. Falemdirit shumë. Vauqiri vlen kur do që ti ke dëshirë, banesën e kim Prishtin, kur do që të vjen edhe keni me ndru diçka, më kalzon edhe mu, edhe ma ndej... I zgjedhim bashka, po? I zgjedhim, pse jo mërë, okay. Në cikë për mu. Për ndryshë një detaj që përna shojnë shikuesin të momente, që disa javë sa kemi nisë me sezonën, tre geja, na ka shku edhe për him ta shikus, na pas karë një për him të mbyllur. Bile edhe kjo po shpej ka po mduket. Po, ja harova, ja kam të, ja kamera të lutëm, ja pra këtu e kemi tavolinën, ja, e kemi një tavolinë kush ullet afer këtu edhe elen kafën. Ose shtrijesh. Ose shtrijesh, që është dushte? Po, shef televizion, televizionin e kik. Se edhe së dhe me ndesha të isha kur të vi, atin të shkojit e ka unë që kur e pash, si kemi, e kërkova, thash, mos ja ka ndru vendin, për qenë ka shqit. Kështu që shikues, produkte vendore, unë thëmë gjithmonë të konsumojnë produkte vendore, ja pra uji Alkaline, pa. Dhe të blejmë shqip, sepse mobilit e qa Obertos po shqitën deri në Amerikë. Disa hotele dhe ishtash i kanë vesh në Manhattan, qa, në kom të informat. Oberto është brand ma. Është brand, kështu që edhe deri në Zvicër të abinë deri atje për ndryshe. Ta vinë dheri atje, nëse të pëlqen në diqka, mas emisionit vrën asynin, po, edhe bashkë. Duka menoj, mas ikon edhe vaucera, të shi bashkë do me ndër. Kry. E ke pas në kohën këshumë gjallë, e ke pas, vazhdan të kesh, qira gjiu, qira gjia, si ka qenë, ma ritmike. Katër mure, me ty mës do t'indaj, jam pronare, e kësa i shpije me baj, jo mës dua, asë gjë të ndaj me ty. E kështë në mëra. Qka të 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 këndimi për ty? Kjo pyqë e klishe, por përgjigja, gjithshka? Gjithshka. Unë jetoj me kongën, e kam ushqim të shpirti. A ndodhë nare mos më këndu? Për shembull? Për shembull, nesër ditë e diellë, nesër ditë e hënën, për shembull nesër ditë e hënën. A shkon ai ditë që s'këndon? Po. Shkojnë shumë ditë, po pa këndu. Shkojnë shumë ditë. Po, më shkojnë shumë ditë. Normal. Po fëmita kërkojnë më këndu në herë. As si po për shtypja mami këngëtare dhe kështu. Kur ka qenë doni më i vogël kur se ma radh visha se ishin më të vogël, këndej edhe kapte një mërzi edhe i fillisha këto këngë të vjetra edhe unë e ndjej shumë edhe grimasa në fëtyrë bëjshë, a i me ndekje se po filloj me qajtë, e mësike, nalu, nana, edhe u deshke me ndërprej kongën, se edhe a i filloj ke me emocionu. Sa i të rëzë. Po jo, tashi jo, tashi janë rritë pa kësë dhe kanë fillu në botën e vetë në atë. Po ata kanë zë, apo shë, kanë talent, a? Kanë shumë. Kanë shumë, po që jonë ma shumë të orientu në ka sporti. A ka sporti? Ma shumë jonë nga futbolli. Apo të pengon? Jo, nuk po më pengon. Jo, nuk pengon. Nuk po më pengon. Ka baba ko kanë orientu? E din, unë vetë jom rritë me një familje ku babi dhe nana në kanë lanë, nuk në kanë, jo në kanë ndërprej, po kërkuj nuk i kanë pengun në rrugën
ka ka dash me shku. Kështu që edhe une, nëse dojnë me këndullet këndojnë, po qysh po i shofune, ma tepër janë ka sporti. Edhe po më vjen mirë që janë ma tepër nga sporti, se jeta e sportistit është ma e regullë, ma e mirë. Edhe shëndeshme, unë e thash ka baba ka ndojnë. Ka baba. Shumë mirë që ka ndojnë. Në intro të emisionit, kërë e kam hapë, kam thonë që kemi tëftuar Miranda Hashonin, ku talenti saj u zbulun moshën 5 vjeqare. Dhe e vazhdova me presje, në moshën 10 vjeqare, a tu inqizu kënga e parë, apo morë e pjesë në festival? E këto e lash, me na e konfirmu ti. Jo, në moshën 10 vjeqare, kom hy për parë në studio, në një emision në viti 3 në radiotelevizionin Shkupit. Aha. Ajo ka qenë klasë 4, po më duket. Ka qenë emision për fmi në kuadrë të shoshisë kulturë artistike i Ibe Palikuqi atë kohë. Qëpa ndjenje ke pas kërë kërë rrën gjitë në studio dhe kamera? Po ajo ndjenja se ti ke dëgju vetëm radio edhe në shpije e në vetur, edhe kur u futa aty se si mu duk, kur inqizëshim tashit si zani jonë, ku do del, ku do shkon, edhe si fmi dhe vjeqar. E mas ne kanë qenë tjerat normal, po e para ka qenë shumë interesant. Ato kufje, edhe ka qenë pak e ersume ajo, sepse duhet izolim me qene këshu e pak e quditshme si fëmije, dhe? Po mas nej të bëhet njësoj. Njësoj. Po më vjen shumë mirë që familjat kanë bështet, duke marë parasysh mentaliteti pak ma... Po. Ke pas fatë. Po, që je rritë një familje të tillë, ta themi kështu, ke pas shumë fatë. Sepse shumë po na shohin këto momente që kam pas X talent, edhe për fat të keq, familja se kam mbështet. Se kam po. Jo be, ti ke shumë ndra me një fjalë. Gjina, apo kupton, edhe e kanë mbrenjë këto njëtën, do më thonë e kanë peng. Jo, printet tonë në kanë, në fakt se, për shembu në shkollën e pionerit në Shkup për shqiptar ka qenë dera e mbyllur gjithmonë, sepse aty kanë shku vetëm fëmijët maqedon. I vetmi vend ku kemi mujt neve me tregu talentin ton ka qenë ato shoshit kulturistike, Ibe Palikuqi dhe Minduraku, edhe ne shqiptarët aty kemi shku krejt. Ose në shkollën e ullë të muzikës janë pranu një ose asë një fëmi shqiptar. Edhe ai fëmi shqiptar që është pranu është dash me qenë i dikuit ose intervencë për intervenca për me mri. Edhe pse sot shqyqyr Zotit krejt dhe ju i petë rasti. Shqyqyr, e vërtet. Është ko tjetër. Qashtë, e vërtet. Une po të flasë për vitet është 70-a, 80-a. Shqyqyr që... Jetojmë këtë ku edhe kemi përjetu ndryshimin e tjere e tjere, jemi bashku me një farë forme. Unë veç penge kom pas që përshemë kom da edhe shkollë tullt me shku të muzikës edhe të mesme, edhe nuk e kom pas atë mundësi edhe mas nej. Fati që kanë qenë asë është një kulturë, si këtë unë e kom vazhdu. Që ashtu, po të e ke përdu dhe dizajnin, cilin dizajn, dizajn të interjer, grafik, që ja, grafik, ke grafik. Grafikën. E kom baru fakultetin e artit figurativ. Po, apo mirë është në dizajnin a ngele, veç një diplom? Pak mire, ma shumë e piktur mire. Ma shumë e piktur, okej, pikturan ku anë e lije? Po, janë një. Qa përcen, abstraktja? Abstrakt, në abstrakt një mire. Abstraktja, okej. Tash kom dy pytje, dy tre pytje të cilat janë të njëta për të gjithë tëftuare. Do talim pak të personali, apo apim kate, na uftot kafja? Me pi tëftot. Shukra. Se për te në shmimi. Afoa, s've desha. Ma bëftë mirën. A e falë të rathtin? Cilën të rathtin? Cilën dush? Qofë shësnoret, punës? Asnjerë se falë. Asnjerë? Kur fare? Asnjerë se falë, jo. Të kërkom falë, e thot i këmë rapi shmanë? Jo, i të se falë i të rathtin. Rathtia është rathti. Rathtia është rathti? Po. E fotë kjo? S'falë. S'falë. Une s'falë. Alë, falë mu. Kusht të mbush sytë me lëtë? Sa herë që e me ndonë, dolin ata lëtë, vetë vetë jo. Kusht të emocionën? Kusht të mërzitë kër e me ndonë? Print. Print. Po. Jetojnë print? Po.
Pse të emocionojnë? Si di. Prind edhe fëmit. Pse prind, pse fëmit? Oh. Ka njëre nuk spjegohet, ha? Ose dashuria shumë e madhe, ose kujtimet, ose ajo shaklejt këtë alimit. Ose... Qa po i thu prinder për mes? Për mes o kamere drejt, ha? Po të shojnë tash prinder për mes o kamere? I falenderoj për gjithçka që kanë bë në jetë ata për mu, edhe jam ma e lumtura në botë që ato që kanë dash në jetë me bë krenar i kanë bë. Of, na emocionove. Se njëtë jo mundu gjatë karierës ku me të zëvet edhe mundu me qenë shumë e kujdesme që ata mos me lëndu kur. Me emocionove, mundu se më jeton mami që 17 vjetë, ti ke fat që i ke gjallë. E po na shohim shumë këto momente që nuk i kam prindërit asnjërin, kështu që me të vërtet je me fat. Edhe ata jenë me fat, çfarë vajze kanë. Faleminderit. Ata janë injujt, ata janë injujt e jush. Ata që si kanë. Hajde ata janë me juve. Gëzuar me kohë. Knatësi që të kam sot këtu. Hajde tash t'i harojmë lot, hajde një popullore qysh i kallë Miranda Hashani Dasmat. Kallë Dasmë, kjo në Dasmë të ole, qysh ma kishe kallë Dasmë. Sa bukurë na ka dalinusja, okay. Mashallah, mashallah, e bukurë na ka dalinusja. O, sa zë të bukur ke, o, sa zë të bukur ke, knatësime të dëgju live, knatësime të pas këto, knatësi, knatësi, shumë knatësi, na ke sjell, aq energji pozitive, jemi në muajin prill, po e mbyllim me ty prillin, ke qenë një djeli vërtet këto minuta, unë jam e lindur në prill, edhe kush është i lindur në pranvero shumë pozitiv, nuk e di kur ke lind, cilin muaj? Në prill. A, të përqafoj, përmi me. Wow, me sa prill? 10 prill. Wow, e na jena dasha 100%. Po. Na jena shumë kokëfort. Shumë. Edhe na nuk lojmë pari qëllimi diçka. Edhe ti që në kënë në prill? Prill, 16 prill. Edhe unë e kisha ditë lindjen. A peshe energjet, që të me thonë kimia. E? E, sot ishe djeli Miranda Hashani. Unë e mezi spres me t'gatu prap e prap e prap, nuk do t'jeti intervista e fundit. Yeah. Të dëshiroj shumë dos ma gjësaj verës, shpërthefsh, mezi s'po pres me ta të gju baladën, qatrion, qa kishim tjetër? Duetit. Jo njerë është balada, mas balada. Një është një e gjoll. Allegro, po? Mas një është një duet, e mas një është një trio. Ajde, për ajë, shumë suksese, për se cilën të dëshirojmë. Suksese, e ma shumë suksese. Uroj sukseset e botës në i, ana e të shkoft, ala ma më barë, edhe ma mirë se i kemë ndru. I shola, ti vriti pjena. Jo vetëm emisioni. Edhe ty, krej, gjithë shka njëtë. Tash është momenti për reklama, marketing. Unë e kom zakon, mi thonë tëftuarve, për mes asaj kamera atje, shkua për blokun e dytë marketingot, mendoj edhe një kongë për me i gëzu për fund shikuesit, edhe thuj që ktheheni pasaj me anën, se ti do t'i përshëndesisht. Okay. Shkojmë me blokun e dytë të marketingut. Jo, jo, pret. Shkojmë me blokun e dytë të marketingut. Këndoja u një kongë për fund, edhe thujo, këtheni me anën pastaj. Aha, hajt. A e këndoj kongën edhe? Qështë ki qefte që ty po t'alo? Aha, ok. Hajt. Shkojmë me blokun e dytë të marketingut. Edhe... Edhe është gjatë e kongën. Cilën kongë këtë mjohë këndu shikullë dhe këto momenta? Në një time në... Të ndën, pa tjetër të ndën. Ah, andrë në knova. Hajde. Jo, ose e bukur e knova. Hajde baladën e re. A, ja. A, beto. Hajde. Ku ta dia unë e mjera, se do m'falje vetëm lotë, të kujtova se ishte bota, e gënjeshtër dhe kotë. Marketing. Marketing. Shikues, shikues, iku edhe kjo epizod, e na kemi haru me këthi ure me zalit kej. Qëto habitësh, 1.100.000 sare. Faleminderit që ishte dhe
një të djelë me shijen e anës, krejt jo, që nuk e keni po këtë super epizod. Me di qëfa recete kemi bosa ta, makarona, pene me spinat super kremoze me ajkën cot shmandit nga Cosmonte Foods. E eftuara ishte që shija ambitort, e ndëruara Miranda Hashane që nga ka shkri me zërin e saj të bukur. Ciao Berto dhe Franke, faleminderit nga zemra që jeni pjesë e shijes anës që jemi bashkë në këtë projekt. Eurolab International, faleminderit Eurolab që jep shumë shije. Shije së anës me produktet më të mira italiane në treg. Sot kishim pastat më të mira të Italisë, jo pse i kemi bashkëpunëtor, por në Itali janë më të njohurat dhe Çeko, si dhe kafeja më e mirë italiane në vend, Illy Cafe. Alkaline, ujë më i mirë vendor me pH-n prej 9, të konsumojmë produkte vendore. Flon Flower Shop, që jep jetë emisionit ton me lullet shumë gjyrëshe. E, mu e marove, Ana. Ust harova, ti asë shkuove në zitëra. Jo, apo me në që une e pëjli, shikust edhe panikonga. Ta zemë, no, vesh këna të vre, vesh këna. Hajde, këna për largonon e vi prap, hajde. Vi, vi, këna. Ah, ok. Ha, vazhdo. Ah, unë e menova, ti moj me të këndurë. A mua, ja, po vi, fra, hajde, hajde. Nuk do të pyes ku ishe zemër, i falur do të jesh vetëm kthehu ti. Nuk do të pyes. O, sa me emocionove. Kush është kujdesur për zbukurimin tënd? Ti përshëndesim? Sibi, Studio Sibi, falendej shumë që jo vetëm sot, po gjithmonë kujdeseni për mua. Falendej shumë. Kam bërë shumë bukur sot, atëm po duhet falenderu under Atelier Hero. Në sot veç i kom fenirot, flok, që shto. Unë e drejt, i pas ke bo natural, pa. Edhe për grimin Mirjeta Zeka, edhe shikues ju përshëndesim, nga Loçka e Shpirtit Zemrës, po elshojmë këtë studio me Miranda Hashanin, me cilën këngë? Hajde dhe një këngë. Prandaj mos më lini vetë.